Pas hier, ne communiquer met dieert, ne discuter met dieert, hasim disa conflicte, hasim disa perplasse mendimes, de cilat mund të arrin në debate, de cilat nuk janë të shëndetshme, de cilat na acarojnë, na mërzisin, apo ndosha na ndajnë me personat e tjerë. Tu mund tjetë të më thënë një person i familjes, mund tjetë një shok ose një shoqe, apo një partner. Vetëm në bazë të tyre përplasjeve dhe mendimeve që i keni, ndoshta përfundoni edhe duke u ofenduar me njëri tjetrin, apo duke u ndarë edhe mos flisni më. Pra, komunikimi është një gjë shumë e rëndësishme në marrëdhënie njerëzore, edhe është e rëndësishme që të jetë sa më shumë i shëndetshëm. Dhe unë kam shtruar 4 pika të cilat mund ta bëjnë komunikimin më të shëndetshëm me njerëzit e tjerë. Por përpara se të shkojmë te, duhet t'ju them se jeni të lirë të bëni subscribe të kanali im edhe të leni like të kjo video nëse ju pëlqen këtë temë në rritje me rritjen shpirtërore me zhvillimin personal. Atëherë vazhdojmë. Gjë e parë që duhet të kemi parasysh kur diskutojmë me një person tjetër është që ne kemi perceptime të ndryshme për jetën, për çdo gjë që na rrethon. Edhe duhet kuptuar që është okay, domethënë që të kemi perceptime të ndryshme. S'është e nevojshme që vetëm sepse ne e mendojmë diçka në një mënyrë të tillë, duhet me se s'bën edhe ai personi tjetër ta mendojë në një tjetër mënyrë. Pra, gjatë diskutimit ne mundohemi që njerëzit të tërheqim drejt atyre mendimeve që ne kemi, që neve na duken të drejta. Edhe nuk jemi të vetëdijshëm, domethënë që faktikisht ato kanë perceptimet e tyre, të cilat i kanë krijuar në bazë të eksperiencave të jetës që kanë pas, edhe s'është e nevojshme domethënë që edhe ato të kenë të njëjtat mendime si ju. Pra, do të kuptoni që secili prej nesh, secili prej njerëzve ka atë botë kuptimin e vet, ka atë realitetin e vet, edhe mënyrën se si e shikon jetën, edhe kjo e bën jetën më interesante, kjo e bën më të bukur. Se imagjino, do të thënë sikur gjithë njerëzit mendonin po një lloj, po të kishim po të njëjtën mendime. Pra, është okay që njerëzit e tjerë të kenë perceptime, edhe është okay që ti ndani të me njërin tjetrin pa pasur nevojën që ta bëni atë tjetrin gabim apo veten tuaj të drejtë apo të tërhiqni ato njerëzit e tjerë që të mendojnë si ju. Këtu vit tek pika dytë. Të mos diskutosh për përfitim të që të kesh të drejtë. Pra, të mos diskutosh me dikë vetëm për t'i treguar se ju keni drejtë edhe ai ka gabim. Në fund fare, ashtu siç është edhe i tjetri, edhe ju keni thjesht një perceptim. Domethënë, nuk kanë një të drejtë apo një të gabuar, thjesht janë mënyrat e ndryshme se si ne e shohim botën, se si ne e shohim jetën apo si i shohim njerëzit. Edhe nëse diskutohet vetëm në bazë të kësaj që shiko se unë kam drejtë dhe ti e ke gabim, normalisht pastaj që do ketë konflikte dhe do ketë debate të nxehta, sepse ju jeni duke komunikuar me personin tjetër në bazë të egos tuaj, në bazë të asaj gjëje që ju e kërkoni që ta validoni edhe nga të tjerët. Edhe nuk jeni duke komunikuar me personin tjetër nga një vend ku ju e kuptoni mënyrën se si ato e shohin botën, pra kur e shikoni botën me konvështrimin e tyre. Edhe kjo sikur ka një mungesë empatie, pra një mungesë dëmshurie ndaj personit tjetër kur thjesht diskutoni në këtë mënyrë të tillë, sepse ju nuk keni duke i marrë në konsideratë ndjenjat e atij personit tjetër. Edhe do jeni duke pasur gjykime, pastaj duhet, domethënë, gjon shprehje të tillë që jo po ti nuk di asgjë, jo po domethënë ti je budallë gjëra të tilla që të cilat thjesht e ulin atë personin tjetër, edhe ju jep juve një lloj arrogance. Edhe një lloj superioriteti ndaj personit tjetër, edhe e cila është jo e shëndetshme. Edhe sa më shumë, domethënë, ti gjykoni personat e tjerë,
A që më shumë da largoni vetën nga ato edhe do mbylli në atë burgun tuaj. Pa çka se ju mendoni, dhe më thënë që mendimet që ju keni janë super të drejta, edhe si kur tjenë, prapë se prapë duhet të respektoni atë mënyrën se si ai tjetri e shikon atë gjë në atë moment. Edhe në momentin që diskutoni në ky vend ku e mirë kuptoni atë tjetrin edhe e shikoni jetën edhe nga këmbështrimi e tyre, ato persona do të ndihen më të afërt me ty, ndihen si kur ti je një person me të cilën ato mund të flasin, edhe kështu do keni një lloj komunikimi më të mirë me njerëzit të tjerë, sidomos me njerëzit të cilët keni marrëdhënie të afërta që nuk doni ti prishni. Pra nuk është e nevojshme që të debatoni, të ziheni, të diskutoni, edhe dhe më thënë për një fjalë të prishni komplet marrëdhënien që keni me njëri tjetrin. Një pikë tjetër këtu është ta dëgjoni tjetrin me vëmendje se çfarë është duke u thënë. Çfarë ndodh zakonisht midis njerëzve është që, domethënë, ne ndjojmë vetëm për të kthyer përgjigje. Domethënë, shumica e njerëzve dikush është duke folur, edhe ato janë duke pritur momentin që ai personi të mbarojë dhe që t'i kthejnë përgjigje. Pra, nuk janë duke i kushtuar vëmendje atyre gjërave që ai personi tjetër është duke i thënë. Nuk janë prezente aty në moment. E normalisht pasaj që nuk do kuptoni, nuk do merreni vesh. Sepse ai personi tjetër thot diçka tjetër, ndërkohë ti je duke menduar diçka tjetër me mendjen tënde, edhe domethënë nuk gjeni dot një komunikim të shëndetshëm me njëri tjetrin në këtë mënyrë. Edhe pika fundit këtu, që është shumë e rëndësishme, që mund ka ndodhur disa herë, kujdes me tekstet. Domethënë ne jetojmë në botën e internetit, në botën e mediave sociale ku komunikojmë në WhatsApp, në Facebook, në Messenger, domethënë gjithandaj komunikimi fillimisht është me mesazhe. Prandaj është shumë e rëndësishme që të keni kujdes me komunikimin me mesazhe, sepse është shumë lehtë për ta kesh interpretuar atë çfarë tjetër është duke thënë. Është shumë e lehtë të krijoni debate në bazë të teksteve, sepse ju nuk jeni duke e pa personin live, ju nuk jeni duke ngju as tonin e zërit, më thënë, keni thjesht një komunikim brapa telefonit, edhe është ndryshe, dhe më thënë, dikush tjetër po marrë një rast, ndoshta është duke bërë shaka në lidhje me diçka, edhe ju faktikisht, nga që nuk e dëgjoni mënyrën se si ajo është duke folë me ju, ndoshta po t'ishit live, nuk do kishit problem fare, sepse është thjesht duke bërë një shaka. Në momentin që ju lexoni tekstin, domethënë e imagjinoni me veten tuaj apo varet se si ndiheni në ato momente, edhe e merrni për ofendim, filloni diskutimet etj etj. Pra, shumë e rëndësishme të keni kujdes me tekstet që shkruani, edhe të mos i kesh kuptoni ato, domethënë të mundësisht domethënë në momentin që një diskutim po fillon, më mirë është që ti thuash personit tjetër: shiko, më mirë e serëm këte më bedë, dhe më thënë, ose flasim telefon, ose takohemi, sepse me mesaje, dhe më thënë, është realisht shumë gjë konfuze, pra të konfuzon shumë, edhe nga daron shumë me njerëzit, edhe pa çka se ti ndosha nuk e ke këte qëllim, dhe më thënë, që të prishës mardhenjet me këte person. Mund tjetë, mund t'ke një mardhenjë shumë njërë, po, dhe më thënë, ke shkuptime të ndodhin. Këto ishin 4 gjërë që ndohet ndaje me ju sot, nësi ju pëlqeu, mund të shpërndanit e me tjerët, edhe shimi në një video tjetër, ju e gjithë mirat, edhe kajzë në më thëmë. Ciao, ciao.